Gjirokastra është kthyer në një destinacion të preferuar për të huajt jo vetëm për turizëm, por edhe për të ushtruar aktivitete të ndryshme sportive. Ndërtet furistrada të klubit Mania Grecia Offroad 4x4 kanë zgjedhur Gjirokastrën për të kryer një tur turistik dhe eksplorues pas disa zonave të njohura ballkanike. Përgjegjësi i këtij grupi, Gianluca Caparelli, tha se përveç aktiviteteve sportive, ky grup është i impenjuar edhe në punë sociale. Mania Grecia Offroad është një klub i themeluar në Kalabri prej 6 vitesh dhe ka si qëllim të promovojë aktivitetin e furistradave në natyrë. Klubi ynë ka patur marrëdhënie në Shqipëri gjatë viteve të fundit për të ushtruar këtë lloj aktiviteti, me dëshirën për të njohur sa më mirë popullin shqiptar. Me që ne ndahemi vetëm nga një det, këtë vit ne do të sjellim një mision humanitar për të forcuar sa më shumë lidhjet mes Shqipërisë dhe Italisë, duke ndihmuar fëmijët në nevojë për shtresat me aftësitë kufizuara mendore. Ekspedita do të prek tokën shqiptare dhe në zonat e tjera turistike, si dhe do të dhurohen lodra dhe materiale edukative për fëmijët në nevojë.